Krijimet artistike mbeten sfida në studimet tona. Edhe të grimosh mbetet art, bile art i rrallë dhe i guximshëm. E këtë tash e shumë vjet e bën grimerja Arta Prekazi në Albani, e cila edhe ka hapur sallonin që e ka pikërisht në shtëpinë e saj në Pej. Prej shtëpisë drejt në punë është kjo përditshmëria e saj. Në karrige ato e pret edhe klientja e cila ka ardhur që të bëjë një grim për një rast të caktuar. Arta papërtuar shpjegon në fillet e këtij profesioni. Shkollimi ishte primar për të, ndërkaq tashmë i gëzon edhe benefitet që vijnë nga puna e saj. Tani vetëm po bëhen 10 vite të punës time. Karrierën në fillim e fillova në Turqi, Stamboll të Turqisë, ku edhe mbarova atje shkollën. Pastaj u punësova në televizionin Star TV dhe Krall TV, duke vazhduar atje të punoj. Pastaj pas 2 viteve atje mbarimit të shkollës dhe punës që kisha nëpër seriale të ndryshme dhe në televizion, ku fitova një përvojë shumë të madhe të punës, erdha në Kosovë, të shërbej pak vendit tim, vajzave të Kosovës, nuseve të Kosovës, dhe tani filloj që 8 vite të merrem Kosovë në këtë punë. Njëkohësisht punoj në Prishtinë dhe me lokal në Pej. Është pak e vështirë të jam brish në të dy anët, por megjithatë po ja dalim, me anë të aranzhimit të mirë të termineve, po ja arrim të dalim. Shumë është e rëndësishme që grimi të jetë një mirë, se me anë të grimit një femën shumë e bukur mund të bëhet shumë e shëmtuar. Ndërsa një femën shumë e shëmtuar mund të bëhet shumë e bukur. Në grim, çka është esenca e këtij grimit është që tiparet e fytyrës njeriu që i ka ato të bukrat të vinë pa dhe të theksohen. Ndërsa ato që janë pjesë më të mëdha apo më të qitne si thonë fytyrë, ato vynë të kamuflohen edhe mos të vëhen në pa. Është shumë e rëndësishme, domethënë, shkollimi i një grimere, jo vetëm të merresh dhe të punosh grim. Duke ditur që shumë ka disa lloje të fytyrave të njerëzve, disa lloje të syve, e nuk mundesh grimin t'ja bësh si një lloj uniforme, gjitha nuseve në njëjtë apo gjitha maturanteve. Po në rend të parë duhet analizuar fytyrën, konturat e fytyrës, pastaj të shkohet dhe të grimohet një vajzë ashtu si duhet. Kam bërë nashta një gabim të madh në jetë që nuk i kam numëru secilin klient deri te i soti klient kam mria. Qindrat të i kalojnë numrin e klientëve. Po them, prap jam shumë pishman që s'kam mri për me bërë si një lloj punës teme. Nga dita e parë që kom fillu me punu, po më ka ikë shumë punë prej dorës, ty mos i numru, ty mos vë foto. Kam fillu të punoj qysh nga këngëtarët më të voglat, në atë kohë kur kom punu në Ema Ismaili ka qenë shumë e vogël, deri te Nexhmije Pagarusha, e nderuara, që ka qenë domethënë më e vjetra, gjitha klipet që i keni pa për to 10 vite, gjitha serialet në për televizione, në teatr po ashtu kom punu disa drama, kam punuar filmat metrazhit gjatë, filmat metrazhit shkurt, ku dihet aty që grimi duhet pak të ketë efekte më speciale, ty u përfshi ato efekte, e sa Miss Universat, Miss Kosova, top modelat, e këto është një numër kogja i madh. Puna tashmë ka filluar në grimimin e kësaj vajze. Përvoja shumë vjeçare e artës ka bërë që këto grime të kryhen shumë shpejt, mesatarisht për rreth 10 minuta. Procesin e punës Arta na e shpjegon. Te kjo klientja në fjalë, te kjo vajza do shkojmë me një grim më natyral, më të lehtë, se vetë edhe si shpeshojmë fytyra e vajzës është një fytyrë shumë e lezetshme, shumë natyrale, atëherë s'do i kisha ngarku edhe me grim të tepërt. Së pari po filloj me hiezimet rreth syve, ku është e domosdoshme te çdo klient që të bëhet hiezimi me qrat që fytyra domethënë sy të dalin më të ndritshëm. Pastaj mbas saj do të shkoj me një hiezim në faqe ku këtë pjesën këtu te arkada ku këtë pjesën do ta mbulojmë pak me ngjyrë të mbyllë. Domethënë çdo pjesë që është në fytyrë më e madhe, ajo duhet të mbulohet apo të korrektohet me ngjyrë të mbyllë. Çdo pjesë që dojmë ta vëjmë në pa, atëherë shkojmë me ngjyra më të qelta i përdorim. Te lloji i grimit të kësaj vajzës më duhen 10 minuta kohë që ta përfundoj, që edhe vajza të jetë e gatshme, edhe unë të jem e gatshme që të nisem me njëherë te klienti tjetër që është duke pritur në Prishtinë,
Pasi që në pej, kjo është e fundit, u përfunduan. Ambicet e artës nuk kanë mbaruar vetëm në mbarimin e shkollimeve dhe kryerjen e obligimeve të punës. Ajo tashmë ka hapur edhe një kurs për gjeneratat e reja, në mënyrë që të marrin këtë zanat dhe të shkollohen ashtu siç duhet, në mënyrë profesionale. Kur jemi edhe te grimi, që qysh sa din me punu ase, në të njëjtën kohë Arta Nagipe kanë edhe kurse që mbaj, trajnime 6 mujore, në lamin e flokut edhe në lamin e grimit, ku do me thonë për 6 muj vajzat ta mësohen për grem dhe për flok, çdo lloj grimit përfshir aty. Kurset i mbajmë edhe në Prishtinë edhe në Pej. Shumë mirë. Tashmë gjithçka është gati për klientën, e kështu duket pas grimit profesionist të artës. Arta nga këtu me rrugën për në Prishtinë. Këtu qëndron lodhja dhe stresi, por tashmë kjo është bërë pjesë e jetës pothuajse e pandashme. Sezoni i verës, kur janë maturat e nxënësve e dasmat e shumta, krijojnë këtë udhtim që shpeshherë sipas artës, Pej Prishtinë ndodh të shkojnë nga 2-3 herë. Pas një ore disa minuta arrin edhe në sallonin në Prishtinë, që mban të njëjtin emër si ai në Pej, Arta dhe Nagipi. Kolegialiteti mirëfillt mes këtyre dy profesionistëve, Nagipit e Artës arrin deri te kulmi i profesionit. Flokët e kësaj nuse janë rregulluar nga Nagipi, ndërkaq që mbetet grimi i cili do një kujdes të shtuar, pasi që dihet që dasma mbetet një kujtim shumë i veçantë jetësor. Pavarësisht Arta na shpjegon edhe punën gjatë rregullimit të nusës, nuancat që i përdor e të tjera. Ashtu e kemi këtë modele nuse, do e bëjmë do me thënë një grem të një nusës, do e bëjmë një nuse shumë moderne, do shkojmë me një grem ma të mbëll, me një përzimje në ngjyrë kafe me të zezë, dhe me buzë të kuqe. Për ndryshe, modelja në fjalë është Miss Kosova Donika Emini, një vajzë shumë e bukur, shumë simpatike, që me shumë kënaqësi e rregulloj gjithmonë. Mjafton 10 minuta kohë që ta përfundojmë Donikën. Tash po shkojmë me neutralizim të hijeve të synet. Qëli syn. Edhe se ceka më herët, qënal, me njansat kafta edhe të zeza. Tani do shkojmë me lyrje të qerpekve, qepallave. Pasi ta përfundojmë lyrjen e qepallave, do i vendosim qepalla artificiale, do me thonë me qime 100% natyral, qënal. Këtu e në qerpek original, qëllë e syne, që poshtë.
Qene? Ne shkojmë me një hije të mbëllë. Qene? Nej. Po pra besart, me të vërtetë o knaqësi, në kësi atmosfere kur shihet që ka pune, shkojnë çdo gjë mirë, nga një staf i cili është i gjithë pothuajse i certifikuar nga trajnimet që i mbajmë nga Arta dhe nga Gipi, ata nxënës të cilët janë më të mirët, ata do me thonë edhe i përzgjedhim dhe mbesin pjesë e salonit tonë, pjesë e jona e punës. Kështu që i ftojmë edhe tjerë që mos të ngurojnë, të vinë të mbarojnë kurse, të bëhen pjesë e stafit tonë të punës. Arta Prekazi në Albani ka lënë gjurmë në fushën e grimit. Këdo që do të pyesësh në Kosovë sigurisht se e njeh, dhe gjithsesi ka për të thënë fjalët më të mira për punën estetike të saj. Është punë e lodhshme dhe e sikletshme ndonjëherë, por të gjitha këto Arta i mbledh në një, në forcë e kuraju. E këtë mund e djers ajo e dërgon në një mesazh për gjeneratat e reja. Të gjithë gjeneratave të reja, ju kisha preferu ato femna apo mashkuj që kanë guxim, që ndin vetën të qetë dhe të theme një fjallë nervat që i kanë shumë në regull, le të mirën me këtë profesion, është shumë profesion, i qëlluar, është profesion që të ofron shumë e njerëzit, është një profesion pakso edhe i ndishëm, po javle nëse ka pak prirje, nëse ka të mbaruar një shkollë dhe nëse din së pari vetën që mundet në mënyrë profesionale ta bëj këtë punë, se është pak punë e ndishme fytyra e njerëzve, po njëkohësisht edhe është edhe një punë shumë me kënaqësi të madhe kur dikush ta beson mu fytyrën në duart e tua që ta rregullosh. Unë për veti ndjehem shumë e privilegjuar dhe shfrytëzoj rastin të falenderoj të gjithë klientëve të mi që 10 vite me radhë që ma kanë besu punën dhe më kërkojnë çdo herë. Ju falenderoj shumë për besimin që kanë ndaj meje dhe ju them vajzave të reja, e janë të unë, barojeni shkollën, unë jam ajo që do t'ju përkrahi, do t'ju motivoj, do t'ju stimuloj që t'ja arrini qysh ja kom arritune deri më sot. Po me këtë profesion, pushim s'ka, darsma s'ka, verës deti s'ka, krejt jashtë sezonës. E lam Artën duke punuar si që i lëm të gjithë protagonistët tanë. Suksesi arrihet kur përkushtohesh deri në fund, na e tha për fund këtë fjalë Arta.